Mirë, të nderuar shikues, tani me mua në lidhje të drejtë për drejtë me Skype do të jetë Anisa Zaçe, psikologe. Mirëmbrëma Anisa, faleminderit që jemi së bashku. Mirëmbrëma, kënaqësi. Anisa, do të nisim bisedën së bashku, pak referuar dhe materialit cilit ne sapo anoncuam, pra dhe pam. Duket se janë reduktuar simptomat e alergjikëve, por krahas kësaj nuk janë reduktuar dhe aq shumë të themi edhe rëndesa psikologjike e gjithë secilit prej nesh në këtë situatë pandemie dhe izolimi. Çfarë ndodh me qytetarët, me mendjen tonë, çfarë ndodh me këtë situatë nga ana psikologjike? Në fakt, kjo situatë është mjaft e vështirë, ndërkohë që po dëgjoja mjekën që po fliste për çështjen e simptomave të alergjisë, mendoj që të gjitha ata që vuajnë nga alergjia në fakt po ju mungon aktualisht, pikërisht ato testimat edhe shenjat e alergjisë, se në fakt na mungon kjo liria që ne kemi pasur deri më sot të mbyllur në këto kushte. Nga ana psikologjike, kjo është një situatë që ka rënduar në fakt personat, ka rënduar marrëdhëniet, ka qenë mjaft e vështirë dhe ende duke mos pasur le të themi një datë përfundimi të mirëfillt, sa vjen edhe bëhet më e vështirë për të gjetur mënyra që të përballohet. Po, edhe ndoshta pikërisht kjo e shton edhe më shumë ngarkesën tonë psikologjike, Anisa, fakti se nuk kemi një datë, nuk ka një afat të caktuar kur do të përfundoj, qofte edhe përhapja e pandemisë, por qofte edhe kriza që ka sjell në raport me ekonominë. Eksakt. Qoftë përhapja e pandemisë, kriza ekonomike që lidhet detyrimisht drejt për drejt me familjen, edhe situatat në familje, njerëz që mund të kenë probleme me punën të cila janë, të gjitha këto sjellin një stres i cili sa vjen edhe shtohet, edhe padyshim ndikon në të gjitha fushat e jetës. Po, dhe ajo që ju prekët, jo vetëm në fakt stresi që krijohet për shkak të mungesës së punës, por krijohet edhe një lloj trysnie për gjithë kategoritë e ndryshme që vuajnë nga një lloj varësie, sepse do doja që së bashku ne t'i ndanim gjitha këto hallka. Pra, jo të gjithë mund të jenë të shëndetshëm në kuptimin e varësisë, dikush mund të ketë varësi nga duhani, dikush mund të ketë varësi ndoshta nga alkooli, një tjetër nga lojrat e fatit e kështu me radhë, apo edhe ata cilët përdorin dhe lëndë narkotike. Sa e rëndësishme është të gjithë këta persona që vuajnë nga varësi të ndryshme, së pari të dinë të trajtojnë veten e tyre, një lloj terapie për të qetësuar gjithë këtë mungesë të kësaj situate. Në fakt, personat që vuajnë nga varësi të ndryshme, sidomos të lëndëve narkotike apo varësit ndaj lojrave të fatit, të cilat aktualisht janë bërë të pamundura, sidomos për qytetarët shqiptar, kjo situatë i ka rënduar edhe shumë situatën. Ata që janë duke luftuar për ta lënë një varësi, në fakt kjo i dëmton shumë se sa i ndihmon. Sepse ajo që ndihmon në lënien e një varësie është rutina në vetvete. Në momentin që ne i vendosim vetes një rutinë të vazhdueshme dhe ne qëndrojmë me atë rutinë, është shumë më e thjeshtë që të mos bien pre apo të bëjmë rilap në situatën që kemi pasur. Në momentin që të gjitha mundësitë janë të mbyllura, qoftë gjetja e lëndëve narkotike për ata që vuajnë nga varësitë, apo lojrat e fatit, apo alkooli, që alkoolin mund ta gjesh edhe në shtëpi, por që gjithsesi është shumë e vështirë në momentin sepse alkooli është një, le të themi, një drogë sociale deri diku. Ti deti me shokët, me miqësitë dhe e ke shumë të justifikueshme. Në momentin që je i mbyllur në shtëpi, të gjitha këto situata rëndohen sepse të duhet të përballesh me faktin që ke nevojë për një stimull, ke nevojë për diçka që të ndalojë stresin. Dhe sidomos ndër të gjitha simptomat e varësive, unë do veçoja edhe vetmin. Njerëzit që po jenë vetëm apo që nuk kanë njerëz në shtëpi apo marrëdhënie të shëndetshme sociale, të cilat aktualisht të gjithë janë duke i mbajtur nëpërmjet telefonit, e kanë shumë të vështirë të përballen me problematikat e tyre. Po, e qartë, por atëherë, ti analizojmë më konkretisht, Anisa. Të themi, një familje e shëndetshme, apo bazat paktën duket familje e shëndetshme, nga ana tjetër mund të jetë një prej partnerëve, apo bashkëshortëve të themi, apo një pjesëtar i familjes mund të jetë i varur ndaj alkoolit. Kjo situatë do ta rëndonte gjendjen psikologjike të gjithë familjes,
mund të krijonte pra të agravohej situata e stresit, e sherrëve të ndryshme, e dhunës në familje, e dhunës ndaj pjesëtarëve të familjes. Çfarë ndodh? Çfarë duhet ne përmjet kësaj interviste të japim mesazhin gjithë këtyre individëve që kanë një varësi nga alkooli në mënyrë që të funksionojë si formë terapie për të mos kaluar më pas pragun e dhunës? Atëherë, në fakt, situatat në familje me të cilat ekziston apo është një individ i cili vuan nga varësia, sidomos nga varësia ndaj alkoolit, është shumë e nevojshme që gjithë familja të kontribuojë në mirëqenien psikologjike dhe në të njëjtën kohë në mbështetjen psikologjike ndaj këtij individi. Ajo që ndodhte përpara pandemisë dhe përpara izolimit është që nëse dikush vuante nga një varësi e caktuar, kalohej treqariku i ditës jashtë dhe në momentin që futesh në shtëpi, ato pak orë që mbesnin përpara gjumit, shtyhej si shtyhej, le të thuash. Tani që të gjithë ndodhen në shtëpi, sidomos nëse shtëpitë kanë fëmijë, është shumë e nevojshme që të ketë një komunikim shumë të fortë mes familjarëve, për të kuptuar që situata që ndodhemi është e panatyrshme, është krejt normale deri diku. Do na duhet të mbijetojmë në të tilla kushte. Ajo që unë do këshilloja si terapi, do ta quajmë të tillë, është komunikimi mes familjarëve. Sidomos vetë personi që vuan nga varësia të ndajë me familjarët e vetë se si po ndihet dhe për çfarë ka nevojë. Në këto kushte, njerëzit më të afërt që kemi janë edhe sistemi jonë mbështetës më i fortë. Dhe gjithsesi ka shumë instanca, qoftë mjek, qoftë psikolog, të cilët janë vënë në dispozicion të qytetarëve vullnetarisht për të ndihmuar sa mundën në të tilla kushte. Në çfarë forme i ndihmoni, Anisa? Nëpërmjet rrjeteve sociale, telefonatave, pra si keni mbërritur ju tek këta persona të cilët kanë një varësi në jetën e tyre të përditshme, por e kanë pamundur në këtë situatë izolimi ta kalojnë këtë lloj pragu? Urdhri i psikologut është një institucion i cili ka nxjerrë dhe ka vënë në dispozicion të gjithë qytetarëve shqiptar një listë me psikolog vullnetar, bashkë me numrat e tyre të telefonit, të cilët janë vendosur për të ofruar ndihmë vullnetarisht në këtë periudhë për të gjithë ata që kanë problematika për sa i përket shëndetit mendor në këtë situatë pandemie. Kjo ka qenë një ndër format që vetë urdhri ka zgjedhur, ka shumë organizata të tjera të cilat kanë bërë të njëjtën gjë dhe kanë vendosur profesionistët e tyre të shëndetit mendor në dispozicion. Megjithatë, Anisa, duhet theksuar se pavarësisht ndoshta varësisë të një individi, edhe pjesa tjetër e familjes apo të afërmve, qoftë pra se në varësi edhe të jetës që bën secili nga ne në këtë situatë izolimi, sepse mund të jetë edhe vetmia si kundër theksuat më herët, agresiviteti nuk do ndihmonte ndoshta edhe pjesëtarët e tjerë të familjes, të cilët po kaq delikate kanë çështjen psikologjike për shkak të situatës, ndoshta deri diku edhe situata ekonomike ndikon shumë. Në fakt, kjo është një ndër shqetësimet që ne kemi ngritur mes kolegësh që në fillimin e pandemisë, që ka qenë pikërisht situatat e dhunës në familje, të cilat nëse deri para 2 muajsh ato fëmijë apo gra që dhunoheshin në familje prisnin vetëm atë 2 orëshën e kthimit nga puna në darkë, tani shumë prej tyre po jetojnë gjithë ditën në këtë anksin dhe stresin e vazhdueshëm që mund të bëhen prej dhunës në familje. Ajo që më mund të përmend në këto momente si një ndihmë të gjitha ato familje ku ka dhunë në familje janë sërish ato linja që kanë ekzistuar gjithmonë, por që ndoshta tani janë të nevojshme se kurrë. Ka një linjë për gratë e dhunuara dhe gjithashtu ka një linjë për burrat dhunues. Ekziston një linjë telefonike falës, ku meshkujt të cilët janë agresiv apo të dhunshëm, mund të marrin dhe të kërkojnë ndihmë për veten e tyre dhe të marrin ndihmë psikologjike në lidhje me situatën. Por, një pjesë tjetër shumë sensitive në gjithë këtë, të themi, amulli të krijuar për shkak të pandemisë, nga ana psikologjike janë edhe fëmijët. Çfarë do të thotë se për shkak të agresivitetit të prindërve, shpesh herë edhe nga situata duke qenë se është i njëjti ambient në çdo moment të ditës, pra në 24 orët, duket se nuk përbëjnë filtra në raport me grindjet apo edhe dhunën që ushtrohet në sy të fëmijëve. Sa rëndësishme është distancimi i fëmijëve në këtë situatë në marrëdhëniet e dy
të rriturve? Në fakt, fëmijët janë ata që po vuajnë më së shumti muajt e fundit nga të gjitha format, që nga tërmeti deri më tani, janë munduar të përshtaten me jetesa të reja, një herë bën 5 ditë pushim nga tërmeti, tani kanë 2 muaj në shtëpi, po ju duhet të shkollohen në shtëpi, edhe shumë shpesh të rriturit harrojnë që fëmijët janë njerëz si gjithë të tjerë dhe i ndjejnë gjërat po një lloj, edhe harrojmë që japin vëmendjen e duhur. Në fakt, idealja do ishte që fëmijët të marrin qendrën e familjes, që do të thotë nëse dy prindër janë duke u grindur, në momentin e parë që kujtojnë që ka një fëmijë në shtëpi, të kthehen dhe t'i kërkojnë falje për këtë gjë. Fëmijët janë aseti më i shtrenjtë që ne kemi, edhe shumë shpesh e harrojmë, edhe i dëmtojmë duke i mbajtur pjesë të pa aftësisë sonësit të rritur për të komunikuar mirë me njëri tjetrin. Është shumë e rëndësishme që fëmijët të qëndrojnë larg sherreve, larg marrëdhënieve të pashëndetshme, dhe t'ju mësohet se si edhe në situata të kësaj natyre ne mund të marrim më të mirën, edhe të shfrytëzojmë në formë më të mirë të mundshme. Çfarë sugjeroni ju, Anisa, pra një mesazh edhe për gjithë, jo vetëm për familjet cilat kanë probleme mes tyre me çështjen e dhunës apo varësi të ndryshme, por edhe familjet e shëndetshme, si duhet i trajtojnë fëmijët, në çfarë forme duhet sillen me ta në këtë situatë kaq delikate? Fëmijët kanë nevojë për miq dhe fëmijët kanë nevojë për udhëheqje, që do të thotë unë nuk jam fan se bëhu shok i fëmijës, por në të tilla raste ne duhet të luajmë me fëmijët, që japim kohën e duhur për t'u dedikuar lojës dhe në të njëjtën kohë t'i shpjegojmë se pse po ju duhet ta bëjnë shkollën në shtëpi. Është shumë e vështirë t'i shpjegosh një fëmijë që duke qenë në shtëpi, ku shtëpia gjithmonë ka qenë vendi ku ai luante, ku shihte televizor, ku kënaqej, i duhet tashmë ta trajtoj si shkollë, të flasim me mësuesin, të mësoj, të ulet. Duhet ja shpjegojmë se pse po ndodh kjo gjë. Fëmijët janë njerëz në fund të fundit, kuptojnë një lloj si të rriturit. Thjesht duan një gjuhë ndryshe. Duhet t'i shpjegojmë çfarë është pandemia, duhet t'i shpjegojmë pse është kaq e rëndësishme mbyllja në shtëpi dhe çfarë do arrijmë ne duke respektuar të gjitha rregullat që janë dhënë nga të gjitha anët. Dhe në të njëjtën kohë t'i dedikojmë kohë lojës së tyre, bisedës me ta. Ndonjëherë ulesh të bisedosh me fëmijë, surprizohesh. Ata kanë një botë fantastike dhe bëjnë pyetje nga më të ndryshmet dhe më të bukurat, që mund të mbajnë me orë të tëra duke folur me ta. Do ishte shumë bukur që secila nga familjet që ka fëmijë të vegjël të dedikojë një orar minimalisht pasdite, ku të rrinë dhe të flasin të gjithë familjarisht edhe të diskutojnë për tema të ndryshme. Fëmijët, sidomos në një moshë të caktuar, fillojnë bëjnë shumë pyetje. Edhe sa më shumë pyetjeve t'ju përgjigjesh, aq më shumë je duke ndihmuar dhe aq më shumë je duke qenë pranë fëmijës. Anisa, ju thatë se është e rëndësishme që edhe grupmosha e fëmijëve të jetë pra e informuar mbi pandeminë. Pra, nuk të kushte, nuk do duhet të përdorin filtra në mënyrën se si ja shpjegojmë gjithë rrezikun e kësaj pandemie? Unë them që i vetmi filtr duhet të jetë gjuha në të cilën e themi. Do të thënë nuk mund t'i flasim fëmijës me të njëjtën gjuhë që i flasim një trituri. Fëmijës duhet t'i shpjegojmë se çfarë është ky virusi dhe pse ne po mbrohemi në formë kaq drastike nga ky. Pse jemi mbyllur në shtëpi, pse kemi mbyllur shkollat, sepse në të njëjtën kohë, nëse ja zbusim dhe nëse ja zvoglojmë efektin, ai nuk do arrit ta kuptojë që, okay, nëse nuk qenë kaq e madhe, ne pse nuk po shkojmë në shkollë atëherë, pse nuk po shkojmë në kopësht. Pra, duhet të kuptojmë që të njëjtat pikë pyetje që ka një i rritur ka dhe një fëmijë. Vetëm se fëmijët binden shumë më thjesht. Pra, thjesht duke ju thënë që kjo gjëja është e rrezikshme, që ka një arsye pse gjithë bota është duke shkuar drejt distancimit social derisa të zhduket ose minimalisht të gjejmë një vaksinë për këtë virus, deri atëherë të duhet kujdesemi vetë. Edhe duhet të jemi ne heronjtë e vetes tonë. Fëmijët besojnë në superheronj, shumë. Edhe ndoshta është momenti për t'i treguar që secili prej nesh ka një hero brenda vetes, në këtë rast ta përdorim duke mos shkelur rregullat, edhe duke qenë ne vetë që vendosim se çfarë do bëjmë me kohën tonë, edhe në kohë ta shfrytëzojmë për të ndërtuar marrëdhënie shumë të forta brenda familjes, marrëdhënie shumë të forta me fëmijët, edhe duhet t'ju zhvillojmë fëmijës mendimin edhe të mundohen të kuptojnë sa më shumë nga kjo pandemi, jo për të trembur, po për të marrë informacion, për të kuptuar pse duhet të kujdesemi.
Dhe në të njëjtën kohë, një fëmijë që interesohet, një fëmijë që kupton se çfarë po ndodh dhe pse duhet të kujdeset, është një fëmijë që kur të rritet do jetë një i rritur me mendim kritik, do jetë një i rritur që do mësoj të kërkoj. Po, por ndërkohë, Anisa, problematike mbetet dhe ajo kategori e fëmijëve të cilët janë me aftësi ndryshe në këtë situatë, të cilët kanë të nevojshme në mënyrë të jashtëzakonshme, permanente, trajtimet apo terapitë ndryshme, sa e vështirë është për familjarët e tyre, por edhe për vetë këtë lloj kategorie fëmijësh në këtë situatë izolimi. Është shumë e vështirë për të gjithë fëmijët me aftësi ndryshe të mësohen, sepse edhe fëmijët me aftësi ndryshe, në fakt që të gjithë ne, ngjiten pas një rutine të përditshme, gjë që i ndihmon shumë edhe në terapitë e tyre. Qoftë ato psikologjike, qoftë Atëherë, terapitë. Anisa, ndjes të lutem, duhet të ndërpresim pasi do të ndjekim ezanin e akshamit, i cili më pas do të hape dhe çeljen e iftarit për gjithë besimtarët musliman që argjerojnë në këtë muaj të madhërisëm të Ramazanit. Allahu Akbar, أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا Kemi ndjekur të nderuar shikues ezanin e akshamit, tani më të gjithë besimtarët musliman mund të hapin iftarin e quajtur kështu në muajin e Ramazanit, ndërsa ne jemi sërish me të ftuarën tonë Anisa Zaçe, psikologa. Anisa, e lam bisedën pikërisht tek fëmijët të cilët kanë aftësi ndryshe, sa e vështirë është për ta ndjekja e terapive në këtë situatë. Pra si që po thoja, për fëmijët me aftësi ndryshe është mjaft e vështirë në fakt, sidomos pasi janë mësuar me një rutinë caktuar, pasi terapitë për fëmijët me aftësi ndryshe kanë objektive shumë qarta dhe të vendosura me shumë kujdes, pikërisht për të arritur ato përmirësimet që janë të nevojshme. Gjithsesi, në dijenin time shumë prej organizatave dhe qendrave që merren me fëmijë me aftësi ndryshe janë munduar shumë që t'i bëjnë këto gjëra edhe online, edhe të japin maksimumin edhe nëpërmjet situatës me distancim social. Por vështirësia nuk mbetet vetëm tek vetë fëmijët, është një lloj e vështirë edhe për familjet, të cilat kanë fëmijë me aftësi ndryshe për të menaxhuar situatën në këto kushte. Është e vështirë që të përballen qoftë me kërkesat që fëmijët kanë, sidomos kur janë mësuar në qendra të specializuara, që kanë lodra të specializuara, që kanë lojra të ndryshme që janë pikërisht për fëmijët me aftësi ndryshe, por sërish duhet kërkuar ndihmë nga ekspertë dhe sidomos për ata prindër që i kanë në qendra të caktuara, mund të kërkojnë ndihmë mjekëve apo terapistëve të ndryshëm që kanë
marrin brenda në qendër për t'ju dhënë lojra të ndryshme që bëhen në shtëpi. Sepse ka shumë forma për t'i çuar lojra që janë lojra të thjeshta që mund të bëhen edhe nga prindrit që nuk janë ekspert, në mënyrë për të shtyrë sa më shumë kohë dhe në të njëjtën kohë për të dhënë diçka për fëmijët me aftësi ndryshe që në momentin që do i rikthehen jetës normale të kenë humbur shumë nga objektivat e terapisë. Megjithatë, Anisa, mund të themi që kjo situatë izolimi mund të ketë shërbyer dhe për disa familje për të konsoliduar akoma dhe më mirë marrëdhëniet e tyre, ndoshta për t'i afruar edhe më shumë? Patjetër që po, mund të ketë pasur një efekt shumë pozitiv në shumë familje, mund të ketë pasur efekt pozitiv në shumë marrëdhënie, sepse kush ka ditur të shfrytëzoj kohën për të ndarë sa më shumë emocione, për të kuptuar sa më shumë situatën, patjetër që i ka marrë më të mirën kësaj situate. Edhe kur ka vështirësi, edhe kur ka stres edhe ankth, siç është situata që ne po kalojmë, mund të bëjmë maksimumin për të shfrytëzuar dhe në të njëjtën kohë për të lidhur sa më shumë me njerëzit e afërt që kemi. Anisa, të falenderoj shumë për këtë ndërhyrje dhe gjitha qartësitë që na dhe mbi situatën psikologjike të secilit prej nesh në fakt në këtë kohë pandemie. Faleminderit. Faleminderit juve.